Keni nevoj për prodhime ulluqesh? La Marina për mbulesa qatish. Kthime e kalendrime 10.5. Rjetateli, drejtoni tek firma e Bezla. Lëndepar alumine bakër janë prodhime italiane dhe angleze. Çmimet janë mjaft të vlerëshme. Adresa, kryqëzimi rrugës nacionale Institut Kamës. Bulevardi Blu, qyteti i Kamzës. Të interesurit mund të marrin në telefon në numrat 068 40 87 952. Unë jam Zoran Bërboti, lindur në Prapoj, edhe kam filluar këtë biznes që nga vitin 1998. Si punë profesore këtu, kemi prodhimin e të gjithë lloje dhe të ulluqeve, duke filluar nga më të thjeshtat deri më të kushtueshmet që janë pjesë aluminit dhe të bakrit. Pa dyshim, suksesi jo ka qenë nga ato që ne u kemi ofruar klientëve përsa i përket të cilësisë dhe çmimeve, që ka qenë si prim kryesor i punës tonë. Momentalisht, unë bëj organizimet e aluminit dhe thamarinave nga Italia Veriu, edhe një pjesë të madhe të lamarinave në fabrikën e Liberty Metal, që është filial një kompanije angleze, por që ka fabrikën e vetë edhe në Shkupë. Pastaj kemi dhe prodhimin e lamarinave të mbulesës, prodhimin e rrjeteve të telit, që po përpiqemi avash-avash edhe me këto të hymë fuqishëm në treg, pasi kërkesa shtohen për ditë, puna shtrihet nga Saranda deri në Barancudër. Si vendodhje, jemi në kryqëzimin e Zallherit, rruga nacionale Institut Kamës, Bulevardi Blu. Këtu po bëjmë rreth 13 vite dhe besoj që në një të ardhme shumë shtetë për të gjejmë mundësinë prapë për të zgjeruar, për të shtuar gjithë një gamën e produkteve të lamarinës, pasi gjithë përkushtimi dhe puna jone është në këtë fushë, përsa i përket të lamarinave dhe rrjetave të telit. Dhe të përpiqemi që për ditë të lartësojmë dhe të ngrejmë këtë kompani, pasi kjo është arsyeja dhe qëllimi jonë profesorë.